Logos Hope, libraria më e madhe lundruese në botë, mbërin në portin e Vlorës. Logos Hope ka më shumë se 5.000 tituj librash dhe në bord ka një ekuipazh vullnetarësh nga rreth 60 vende të ndryshme nga gjithë bota, rreth 400 persona. Sipas vullnetarëve dhe drejtuesve të bordit, është hera e parë që anija më e madhe lundruese mbërin në vendin tonë. Qëllimi i këtij ekuipazhi është ndarja e shpresës, njohurive dhe dijeve me njerëzit në mbar botën. We have 300 crew members from 60. Jemi rreth 300 ekuipazh nga 60 kompanisë të ndryshme dhe dje kur kemi hyrë në port ishte një kënaqësi e veçantë. Kjo është një vizitë historike sepse është hera e parë që anija Logos është duke vizituar Shqipërinë. Është një moment i veçantë që jemi këtu sot sepse është vizita e parë jo vetëm në Shqipëri, por është edhe vizita e parë në Vlorë. Atë se çfarë ne bëjmë mund ta shpjegojmë me tre fjalë të thjeshta: ne ndajmë njohurinë, shpresën dhe ndihmën. Njohuria patjetër është e dukshme, ndajmë nëpërmjet 5.000 titujve të ndryshëm që kemi në librarinë tonë. We share knowledge, help and hope. Logos Hope u ndërtua në vitin 1973. Biblioteka lundruese ka vizituar mbi 150 vende në të gjithë botën dhe është vizituar nga miliona njerëz.